Shikues të ABC News më mbrëma, mirë se vini në edicionin e fundit informativ. Unë jam Kassandra Pali, unë jam me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. SBA thekson se do të ketë pasoja për këdo që refuzon partneritetin e saj. I dërguar i posaçëm Gabriel Escobar i tha Albin Kurtit se ai nuk mund të marr pengë gjithë rajonin, ndërsa i bëri thirrje Serbisë që të lirojë menjëherë policët kosovar pasi ata nuk kanë patur për qëllim që të jenë në tokën serbe. I dërguar i posaçëm i Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, kërkon lirimin e tre policëve të Kosovës që po mbahen në Serbi. Diplomati pret që KFOR të thotë fjalën e fundit pas hetimit, por për herë të parë le të kuptohet se ku mund të jenë përballur policët serb dhe ata kosovar. It's very clear that these police officers had no intention to be in Serbia. And they should be released. Ata policë nuk kanë pasur për qëllim të jenë në Serbi dhe duhet të lirohen. Presim që KFOR të mbarojë investigimin dhe nuk mund të bëjmë deklarata për para kësaj. Mesazhi për Albin Kurtin ishte i qartë dhe i palëkundur. Ata që duan të jenë partner me ne, duhet të punojnë afër me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian, në pikat në të cilat jemi duke insistuar. Një lider nuk mund të ketë në dorë drejtimin e gjithë rajonit, prandaj ata që refuzojnë partneritetin do të kenë pasoja. One country and one leader will not determine the course of regional and European stability. So those who reject the partnership will see consequences. Escobar hodhi poshtë akuzat se SBA-t po favorizojnë Serbinë, duke kujtuar se Perëndimi nuk pranoi kërkesat e Vučić për të anuluar zgjedhjet në veri të Kosovës, për të shpallur ato të palishme prej pjesëmarrjes së ulët dhe për të mos i njohur kryetarët e rinj. Ne e përkrahëm Kurtin dhe vetme kërkesë e jona për të është të mos përdorin godinat. Ata mund punojnë edhe nga hëna, e prap do të jenë legjitim, tha Escobar në një bashkëbisedim online me media. Kryeministri Edi Rama i ka bërë thirrje Serbisë që t'i lirojë urgjentisht sot të tre efektivët të kosovarë, sipas tim mbajtja e efektivëve është e pajustifikuar edhe nëse janë kapur në tokë serbe. Shefi i qeverisë shqiptare i tha Albin Kurtit se mundësinë për paqe e ka në tryezë dhe ajo është një mundësi historike dhe artë. Serbia duhet t'i lirojë urgjentisht brenda ditës së sotme të tre policët kosovarë. Ky ishte mesazhi që Edi Rama drejtoi nga Tirana duke e quajtur të pajustifikueshme mbajtjen e tyre. Mbajtja e tyre është e pajustifikueshme nëse vazhdon për tej ditën sot. Domosdoshmëria, urgjenca që të tre punojësit e policisë së Kosovës të kthehen në shtëpi. Efektivët nuk kanë bërë asnjë krim dhe edhe nëse do të supozonim që kanë shkelur vijën e kufirit, shkelja e vijës kufirit ka vetëm një përgjigje, kthimin e tyre në shtëpi. Nuk sqarojnë nëse po komunikon më privatisht me Albin Kurtin në kërkim të një zgjidhje pas dështimit të takimit në Gjakov, por i kujtoi sërish të mos e humbas mundësinë historike për paqe. Paqja është në tryezë dhe mundësia historike është në tryezë. Sot Bashkësia Euroatlantike i ka dhënë Kosovës mundësinë e artë, situatat mund të ndryshojnë, konjunkturat mund të ndryshojnë, dinamikat mund të ndryshojnë dhe pastaj mund të hyjmë në një tjetër kohë të gjatë në histori ku nuk do kemi zgjidhje. Këtë deklarata kryeministri Rama i bëri gjatë një konference për shtyp me homologun hungarez Viktor Orban. Ky i fundit e quajti të turpshme zvarritjen e Bashkimit Evropian për të mos antarësuar Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor. Një nga udhëheqësit e grupit serb që ka sulmuar gazetarët në fund të muajit maj në veri të Kosovës është arrestuar nga policia e Kosovës. Përmes një postimi në Facebook, ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla ka sqaruar se Nemanja Vllaskovic do të përballet me drejtësim për sulmin e kryer ndaj gazetarëve në Leposavić më 29 maj. Ditë më parë policia e Kosovës arrestoi dhe Milun Milenkovic, për cilin autoritetet e vendit kanë thënë se ishte ndër organizatorët e sulmeve dhe protestave të dhunshme në veri. Qeveria miraton projekt ligjën për kultivimin e kanabisit për arsye mjekësore. Ndërkohë do ngrihet dhe agjencia që do kontrolloj procesin për shkelje të mundshme. Operatorët që do kapen me shkelje do të hiqet licenca. Projekt ligjë do diskutohet në komisionet parlamentare dhe më pas pritet votimi në parlament.
Legalizohet kultivimi i kanabisit për arsye mjekësore dhe industriale. Vendimi është marrë në mbledhjen e qeverisë, ndërsa ministri e shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se i gjithë procesi do të gjurmohet që nga fara e deri në mbjelljen e fidanve. Qëllimi i këtij projekt ligji është rregullimi dhe garantimi i procesit të kontrollit dhe mbikëqyrjes kultivimit, përpunimit, prodhimit si dhe eksportimit të bimës kanabis në produkteve dhe produkteve përfundimtare për këto qëllime, të cilat janë të mirë përcaktuara me ligj. Për të menaxhuar të gjithë procesin, qeveria ka vendosur të ngrejë një agjenci të posaçme. I gjithë aspekti regulator i cili përcaktohet në këtë ligj përcakton edhe institucionet, të cilat do të merren pikërisht me kontrollin e kultivimit dhe përpunimit të produkteve të bimës kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale, dhe bëhet fjalë për krijimin e një agjencie të re, Agjencisë Kombëtare për Kontrollin e Kanabisit, një agjenci e cila do të punojë me të gjithë agjencitë e tjera në vend. Subjektet që do të licencohen duhet të përmbushin disa kritere që lidhen direkt me sigurinë, ndërsa do të krijohet një regjistër i veçantë me mënyrën e kontrollit, supervizimit, monitorimit me gjurmueshmërinë dhe të gjithë zinxhirin e verifikimit dhe inspektimit, ku janë të gjitha të parashikuara, pra për të patur një proces sa më të mirë dhe të kontrolluar të kultivimit dhe prodhimit të nënprodukteve të bimës së kanabisit për qëllime mjekësore dhe industriale. Licenca do të miratohen nga një komision i posaçëm që do të ngrihet pranë Agjencisë Kombëtare të Kontrollit të Kanabisit dhe parashikohen për një periudhë 15 vjeçare. Po ashtu në draft parashikohet se sipërfaqja për kultivimin e bimës nuk mund të jetë më tepër se 150 hektar. Drafti do të diskutohet tashmë në komisione për të miratuar më pas në parlament. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar padinë e deputetëve të opozitës për portin turistik të Durrësit, të cilët kërkonin shfuqizimin e marrëveshjes së qeverisë me Emiratet e Bashkuara Arabe. Me këtë vendim të gjykatës kushtetuese, projekti i marinës turistike nuk ka asnjë pengesë për të ndërtuar. Ky investim që ka vlerën e 2 miliard dollarëve pritet të sjellë një impakt pozitiv në sektorin e turizmit dhe ekonomisë në vend. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar padinë e deputetëve të opozitës për portin turistik të Durrësit. Me vendimin e marrë këtë të premte, kushtetuesia ka rrëzuar kërkesën e 37 deputetëve të opozitës, të cilët kërkonin shfuqizimin e marrëveshjes me Emiratet e Bashkuara Arabe. Kështu nuk do të ketë më asnjë pengesë për ndërtimin e projektit të marinës, investimi i cili shkon në vlerën e 2 miliard dollarëve dhe pritet të sjellë një impakt edhe në ekonominë e turizmit në vendin tonë. Vendimi i gjykatës kushtetuese është përfundimtar dhe futet në fuqi pas botimit në fletoren zyrtare. Ndërkohë pritet dhe publikimi i vendimit përfundimtar me argumentet që ka dhënë gjykata kushtetuese për rrëzimin e padisë, vendimi marrë me shumicë votash. Grupi i deputetëve kërkoi në padinë mbi 40 faqe që të pezullohej zbatimi i atij ligji, sepse sipas tyre është i papajtueshëm me parashikimet e marrëveshjes së stabilizimit asociimit, si edhe me marrëveshjet ndërkombëtare të detyrueshme për Shqipërinë. Marrëveshja u nënshkrua më 11 gusht me spalve dhe qeveria e solli në kuvend, ku u prit me kritika dhe dyshime nga opozita sa po mësua sa jo përfutej me procedurë të përshpejtuar. Kur ministri Rama tha se bëhet fjalë për një personalitet të ekonomisë globale që e transformon Durrësin në një nga pikat më të rëndësishme të turizmit në Mesdhe, ky projekt do zhvillohet në një sipërfaqe trualli prej 812.600 metra katror, ndërsa parashikohen 12.000 apartamente dhe 2 hotele me 850 doma në total. Faza e parë nis këtë vit dhe zgjat për 5 vite me vlerë investimi 595 milion euro dhe për fazën e dytë që pritet të nis në 2028-ën, investimi është rreth 1 miliard e gjysmë euro. Marrëveshja ka një jetëgjatësi prej 35 vitesh, ndërsa përfundimi total i realizimit të projektit zgjat 20 vite. Kryebashkiaku i Kuksit, Safet Gjici, ka dhënë ndërheqjen pas publikimit të një video erotika, i kërkoi ndjesë ndaj publikut dhe tha se rapre e një kurthi. Ndërkohë SPAK ka nisur hetimet për videon dhe përgjegjësitë që rëndojnë mbi ish-kryebashkiakun. Qeveria ndërkohë njoftoi shkarkimin nga detyrat të Safet Gjicit. Ndërkohë presidenti i Republikës duhet të shpallë një datë të re për zgjedhjet e reja lokale në Kukës. Kreu i sapo zgjedhur i bashkisë së Kuksit, Safet Gjici, ka dhënë ndërheqjen. Lajmin e ka dhënë vetë në rrjetet sociale, pas publikimit të një video ku ai shfaqet në marrëdhënie intime në zyrën e tij të punës, në bashkinë e Kuksit. Në statusin e tij në Facebook, Gjici shkruan se ky është një kurth i përgatitur nga kundërshtarët e tij politik, që nuk kanë poshtën dot në zgjedhjet e 14 majit.
Pas një fushate dhe përballje jo të lehtë me kundërshtarët e mi, pas të cilës rezultova fitues, fatkeqësisht unë ra shpreh një kurthi të përgatitur me detaje nga i njëjta dorë njerëzish me të cilët u përballa në zgjedhje. I arritën ta bëjnë në një formë tjetër të pisët atë që se bën dot me votën e kuksianëve. Në reagimin e tij, Gjici pranon se me vajzën që shfaqet në video ka një marrëdhënie intime prej disa kohësh. ABC News e ka këtë video, por për shkak të përmbajtjes së saj nuk do ta transmetoj. Menjëherë pas publikimit të pamjeve në rrjetet sociale, prokuria e posaçme ka regjistruar hetime kryesisht. Pritet që Safet Gjici të merret në pyetje dhe të japë sqarime në prokurori, po kështu do të verifikohet nëse vajza që shfaqet në video është punonjëse ose jo e Bashkisë së Kuksit. Nëse rezulton punonjëse e këtij institucioni, nuk përjashtohet mundësia që ndaj Gjicit të ngrihet edhe akuza, kryerja marrëdhënieve seksuale, duke shpërdoruar marrëdhëniet e varësisë ose detyrës. Për videon e kryetarit të Bashkisë së Kuksit, Safet Gjici ka reaguar dhe foltorja e Sali Berishës, që thotë se pushteti i fituar pa të drejt me para dhe abuzime elektorale që në sjellje të tilla të padenja për një funksionar publik dhe print. Ndërkohë që gazeta Dita ka publikuar dhe një foto nga zyra e Sali Berishës, ku gazeta pretendon se së bashku me kreun e foltores është edhe vajza që realizoi videon me Safet Gjicin, me cilin vet Gjici sot deklaroi se ishte në një marrëdhënie prej disa kohësh. Mira përdorues të Instagram, Facebook dhe WhatsApp në të gjithë botën u përballën për disa orë me probleme teknike. Përdoruesit e Instagramit kishin vështirësi për dërguar mesazhe, ndërsa ata të WhatsApp u ankuan se nuk mund dërgonin foto apo materiale të ndryshme. Nga ana tjetër, përdoruesit e Facebook njoftuan se faqja e internetit po shfaqte vetëm logot dhe nuk po ngarkohej plotësisht. Ka qenë gjithçka e përgatitur për edicionin e fundit informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë.